Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni. Si e dështoi qëllimisht politika miratimin e ligjit kundër konfliktit të interesit? Pse partitë politike nuk kanë ende një databazë për regjistrimin e anëtarëve? Çfarë vendimi ka marrë Këshilli Gjyqësor i Kosovës në lidhje me parashtresën e familjes Kastrati? A do të shpallet fituesi i projektit për Brezovicën në kohë të fushatës elektorale? Nesër e dështoi ca polihumor, plus shoqca për të rinë Okitins, Planeti X. Lexojeni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova sot.